Olsa Muhameti tregon një tjetër surprizë të bukur nga emisioni i Kepi të Tundimeve që pritet filloj së shpejti, që me sa duket një pjesë e emisionit do të zhvillohet në detë nga një anije gjigante e përfituruar si ajo e pirateve të Karaibeve, meqense dhe flamuri që nga i dedikuar i tyre. Olsa Muhameti di të surprizoj fansat e saj dhe pa dyshim di të mbërthej audiencën pas ekranit. Këtë gjë duket se do ta bëjmë më së miri edhe me emisionin e ri që pritet të startojë së shpejti në ekranin e Top Channel.